Mirë, parë se të nisim bisedën bashkë, do të lidhemi me kolegen tonë gazetare, Alketa Shaba, për të mësuar më shumë ndaj masës që u morë mbi 14 vjeçarin, është pranuar arresti me burg. Alketa, çfarë vendimi dha gjykata? Të përshëndes, Gjoj, Gjykata e Tiranës në zitën e sotme caktoi masën e sigurisë arrest në burg për autorin e vrasjes së 14 vjeçarit Martin Cani, një ngjarje që ndodhi në datë 18 nëntor, pra pikërisht ditën e hënë pranë shkollës Fanori. Në fakt seanca gjyqësore ashtu në fakt jo si zakonisht, por këtë herë u zhvillua në një spital privat, aty ku në fakt autori i kësaj ngjarje po merr trajtim mjekësor për shkak se ka një plag në krah, një plag e cila i është shkaktuar nga fika që ka përdorur për të plagosur fillimisht Martin Canin, i cili fatkeqësisht më vonë ndroroi jetë. Në seancën në ditës së sotme kanë qenë të pranishme apo gjyqtarja e cila mori vendimin ishte pikërisht Lorena Çabej, ndërkohë që prokuroria e çështjes që kërkoi edhe apo ngriti akuzën e vrasjes ndër rrethana të tjera cilësuese ndaj të miturit ishte Alma Felaj, që është dhe prokuroria e cila po ndjek hetimet sa i përket kësaj çështje. Është një akuzë e cila u rënduar nga ne prokurores së Tiranës pasi policia i referoi po themi ngjarjen me një tjetër akuzë, ndërkohë që ditën e sotme siç thash u caktua pikërisht kjo mas sigurie, ndërkohë që do të po themi i miturit do qëndrojnë në ambient të paraburgimit të IEVP-s në Kavajl, pra në burgun e tërmiturve, në momentin që ky fundit do të jetë në gjendje më të mirë, po themi shëndetësore, në momentin që do të jetë në kushtet për të qëndruar në ambientet e para burgimit. Ndonë se kanë kaluar pak ditë nga ngjarja e rënë, dëgjoj që shënuar pikërisht në kryeqytet në vetëm pak metra pranë shkollës Fanoli. Ditën e sotme grupi hetimor është kthyer sërish në vendngjarje ku ka sekuestruar disa kamera të tjera sigurie të bizneseve të ndodhura përreth për të parë edhe një herë se me çfarë personash shoqëroi i miturit 14 vjeçari për autorin e kësaj ngjarje, por edhe për të parë nëse mund të për të parë nëse është në gjendje për të sekuestruar prova të tjera që mund të shërbejnë të hetimit të mëtejshëm. Ajo që duhet të theksuar është se 14 vjeçari autori pra ditën e sotme nuk ka planuar të jap asnjë deklaratë apo nuk ka planuar të thotë asgjë përpara gjyqtarës së çështjes, si edhe an nga përpara prokurores së Tiranës, ndërkohë që do mbetet për të theksuar fakti që mungojnë disa materiale mjaft të rëndësishme, siç janë fika që shpërdorën në vendin e ngjarjes, pa fika që shpërdorën nga i mituri, celulari këtu të fundit, por edhe disa cilëndra të tjera që janë përdorur nga autorët, të cilat nuk kanë rënë ende në gurnë duart të grupit hetimor, ndërkohë që për këto sende i mituri nuk ka planuar të thotë sot asgjë, pra se në cilën vend i ka fshehur qoftë mjetin, armën e ftohtë me të cilën plagosi apo vrau 14 vjeçarin e mitur Martin Cani, apo qoftë dhe materialet e tjera të cilat nuk janë vënë ende në dispozicion e prokurorisë së Tiranës për të çuar po themi në zbardhjen e plotë kësaj ngjarje rënd që u shënua ditën e hënë, një ngjarje e cila po themi mblodhi qindra qytetarë ditën e djeshme në Ministrinë e Arsimit, të cilët marshuan pra nga Fanoli drejt Ministrisë së Arsimit e ku kërkuan të drejtësi po themi për Martin Canin, ne po ashtu edhe dorëheqjen e Ministres së Arsimit Ogerta Manasiliu. Faleminderit Alketa për detajet e fundit.